Se përket, dhe më thonë, bashkëshortës, besimtari nuk e ka të lejuar me jetu me një grua cila, dhe më ka qenë muslimane, tani e ka muhu islami. Dhe më s'ka herit feje, më hanë Koranin del për feje atëm. Me këtë në kadrë me vazhdu nga se kjo logaritet renegat, mërtet, nuk ka me të lidhje bashkëshortëra atëm. Në që se del për dinit, ka argumente që del për dinit atëm. Dhe gjithashtu do të thonë nëse bjen në idhujtari shirk, nëse besimtari ka ndaluar me pas gruan mushrike. Ndërsa nëse ajo është besimtare, atë kuptim ndihet besimtare, po çe din kismet, nuk e mohon namazin, është mëkatare, por nuk e fal namazin. Atëre për lëndsin e namazit dietar kanë mendime, por mendoj që mendimi më i saktë është ai që thotë se ai që lën namazin nuk është kafir. Nuk është pa besimtar, por është mëkatar. Gjuna bën atë. Prandaj mendoj që nuk duhet në këtë rast nëse gruaja nuk e mohon namazin, gruaja nuk e mohon Allahun xhallahu ala, nuk e fyn pejgamberin sa son pranë, unë musliman, unë kam me zemër të pastër, bele do të thonë na unë më sfalla është më e mirë se gjysa xhamis. Apo ti kanë të bindje që sot ka herë, apo e ka që është nga bindja e tij, thotë din kismet inshallah, një të kumbohu Allah po që sot që me e shet që ka nga neglizhenca, se ka nga mohimi. Atëra nuk duhet që vendimi i parë na bien kry me shuapta. Por duhet munduhet që me i përdor raportet bashkëtorë që janë për me përmirësuar gjendjen e saj aftë. Donë me bëj sabër nga pak, me bëj davet nga pak, me mësu nga pak, me bëj dua Allah xhallahu që Allah më uzu, mendoj që duhet mi përdor shumë mundësi me pështu jo me gjujt aftë. Nëse ndarja është e lehtë, le të mundoftë. Po vështirë është me met bashkë aftë. Andaj shejtan nuk e dën bashkimin, po e dën ndarjen. Andaj mendoj që nëse mbetet ajo musliman nuk i mohon, po çe ka zbejen praktik, mendoj që nuk duhet me mendu të ndarja, por duhet me mendu të përmirësimi raporteve me bashkim. Me davet, me punë mirë me lejen Allah xhallahu ala përmirësoj gjendja. Ose nëse ajo është se po dëmtohet fenë e tij dhe është se nuk ka mundësi me të mëtu, atëherë nuk e ka haram me lshu. Po nuk mundon se ka obligim me lshu. Kështu përgjithsisht. Po nëse ka ndonjë rast ka njerëz, se ka njerëz që përgjigje, dallon përgjigje përgjithsisht kur thua kështu. Apo e dallon kur ka të bëjë me çit njerëz. Mirë, huaj ti tha që bën mos më shumë, po unë kam kështu rast, e ti po dushë më shumë. A kuptove? A do të thonë që përgjithsisht po tham që kjo është përgjigje, jo me shku tek lëshimi, por me shku tek insistimi për përmirësim. A nëse ka ndonjë rast specifik, individual, që lidh me personat e caktuar, atëherë për çdo gjendje ka përgjigje të posaçme aftë.